Pavarësisht debateve dhe kërkesës së opozitës si në komisione dhe në seancë për të tërhequr draftin, parlamenti votoi me 74 vota pro dhe 26 kundër ndryshimet në ligjin për urdhrin e mjekut. Ministrja e Shëndetësisë Albana Koçiu tha gjatë seancës se amendimet kanë si qëllim kryesor dhe parësor shmangjen e konfliktit të interesit të mjekëve mes shërbimit shëndetësor që ata ofrojnë në sistemin publik me atë në sistemin jo publik. Këto amendime synojnë vendosjen e rregullave për dypunësimin e mjekëve, duke përcaktuar një balancë të domosdoshme dhe të drejtë mes punës në sistemin publik dhe atë jo publik, sigurisht pa cënuar asnjë të drejtë që kanë mjekët për dypunësimin. Kjo është bërë për të siguruar që prioriteti i tyre të mbetet tek shërbimet publike. Deputetët e opozitës kundërshtuan ndryshimet e urdhrit të mjekut, duke nënvizuar se është në kundërshtim me kushtetutën. E gjitha kjo është një tentativë për ta zgjatur dorën e ekzekutivit edhe mbi këtë autoritet të pavarur në filozofinë tashmë të konsoliduar të rilindjes për të kontrolluar gjithçka. Me këtë ligj, ju doni të nështroni mjekët, pjesën më intelektuale të shoqërisë shqiptare, duke i vënë ata në presion e duke i kërcënuar me vendin e punës. Sipas ndryshimeve të miratuara, një mjek nuk mund të punojë në spitale apo klinika private më shumë se 30% të orëve mujore që punon në sistemin shëndetësor publik, që sipas një përllogaritjeje janë 12 orë në javë punë në sistemin privat. Po ashtu nuk lejohet të sugjeroj pacientit që të shkojë në klinikën e vet apo në një spital jo publik ku ai ushtron profesionin. Ndërkaq në urdhrin e ri që një mjek të jetë i dypunësuar në shtet dhe privat, duhet të kërkoj miratimin nga titullari i institucionit publik ku është i punësuar. Në rast se titullari vlerëson se puna e dytë mund të pengoj kryerjen e detyrës në spitalin shtetëror, apo ka konflikt interesi, atëherë e refuzon. Në të kundërt e miraton dhe njofton Ministrinë e Shëndetësisë. Kjo e fundit bën publikimin e të dhënave të këtij mjeku në një regjistër publik elektronik. Ndërkohë është përcaktuar se nuk mund të punojë në privat mjekët që janë të punësuar në spitalet publike, të cilat kanë përfituar statusin e autonomisë spitalore. Po ashtu mjekët që mbajnë funksione drejtuese të çdo niveli në një institucion shëndetësor publik dhe në universitetin mjekësor publik e kanë të ndaluar kategorikisht të mbajnë funksione drejtuese të çdo niveli në një institucion shëndetësor jo publik.